Liza Hoxha. Me profesion jam arkitekte, njerëzit në Kosovë më njohin më shumë në punët artistike, në punët e arkitekturës dhe në aktivizmin civil, por së voni jam edhe pjesë e partisë politike, Partia Demokratike e Kosovës dhe 2 mandate deputete e Kuvendit të Kosovës. Është shumë e çuditshme në fakt se si i kam thënë po politikës. Nuk ka qenë ambicie imja, shihet edhe nga sfundi profesional, edhe nga punët që i kam bërë gjatë gjithë jetës. Jeta ime ka qenë më shumë e lidhur me artin dhe me kulturën, por që në fakt ka pas një tentativë të jashtëzakonshme pas çlirimit në Kosovë me qeverinë e re që është bo, me institucionet e reja, që ftesat për me qenë pjesë e institucione dhe pjesë e vendimarrjes kanë qenë, mos them të përveçshme, por sa herë ka pas zgjedhje, ka pasur ftesa prej partive të ndryshme politike. Nuk e di çka ka ndodhur saktësisht, por si duket ndoshta edhe mosha, maturimi, rezultatet e angazhimit civil të cilat e kupton që nuk janë gjithmonë rezultatet që ti dëshiron, sepse si civil mund të protestosh, demonstrosh, avokosh, por jo gjithmonë të marrësh vendime për të mirën publike. Dhe kjo ka qenë një prej shtysave pse unë në një moment kom vendosur, kom thonë ndoshta duhet me dalë në anën tjetër, për me punu në një tjetër platformë, për të njëjtat çështje që kam punuar edhe dikur si civil, që jeta publike në Kosovë me qenë më e përparuar dhe shoqënia jonë më e përpara. Personalisht, për mua nuk ka qenë e lehtë, sepse jeta jashtë politikës për mua ka qenë më cilësore, edhe në kuptimin profesional, edhe në kuptimin emocional, besa edhe në kuptimin financiar. Kam jetuar më mirë kur nuk kam qenë në politikë. Por që ndoshta edhe fakti që unë kur i kam thënë po politikës, kam qenë në një moshë të maturuar, me shumë aspekte dhe dëshira që i kam realizu në moshën më të re, dhe nuk e shoh politikën si diçka për ta realizu veten, por e shoh si platformën kryesore për të bërë për të tjerët për çka edhe është politika, për të mirën publike dhe për të marrë vendime edhe në emër të atyre që të kanë besuar dhe të kanë dhënë zë. Një pik loti robi, qetas mbi faqen time, çdo gjë përfundoj edhe kjo loj, metin kujtime, më the fjalë të ëmbla, ëndrat mi zbukurove, e larg sy vetmi bëje drevi, shumë rëngabove. Tani, unë kam 2 mandate në kuvend, po megjithatë janë mandate të shkurta. Ky tani po hyn në vitin e 4, ndërsa mandati i kaluar ka qenë vetëm 1 vjeçar, sepse ishte kohë pandemie dhe qeveria ishte vetëm 10 muaj. Kështu që për mua, me qenë se po mbushi 5 vjeçarin, mund t'i them vetes tani një veterane e re në politikë. Gjithsesi, ka pasur sfida. Mandati i parë ka qenë jashtëzakonisht sfidues, sepse unë kur i kam thënë po politikës, i kam thënë po për të punu dhe për të bërë gati për nivelin lokal, për ta përkrahur kandidatin për nivelin lokal, që lidhet me qytetin e Prishtinës, dhe për të kriju mundësi për ta marrë dhe për ta qeverisë qytetin e Prishtinës. Ndërkohë që 6 muaj më vonë sa hyra unë në parti, ndodhen zgjedhjet lokale dhe unë u gjenda në listën për deputet dhe u bëra deputete pa pas as ide as ambicie, ta them kushtimisht. Gratë kanë shumë të zorshme jetën politike. Arsyet janë të shumta. Jo të gjitha gratë kanë fatin dhe mundësinë që partnerët e tyre ose burrat e tyre t'i përkrahin në 100% dhe obligimet edhe të shtëpisë, po edhe të tjerat të ndahen kushtimisht ta them barabartësisht. Domethënë të kenë partner në rrugtimin e tyre dhe në rritjen e tyre. E dyta, jo të gjitha ndonjëherë e kanë guximin të thonë jo kur nuk u pëlqen diçka ose kur u cenohet integriteti në çfarë do lloj mënyre. Ka dhunë të jashtëzakonshme psikologjike, po tash edhe dhunë online, karshi grave në politikë. Dhe peshorja për punën që e bëjnë gratë, ose ato si duken gratë, si janë veshur gratë me burrat, është jo e balansuar. Për gratë, normativi dhe kërkesat për të qenë perfekte dhe të pagabueshme në jetën publike dhe në politikë janë 100 herë më të mëdha se sa për burrat. Por megjithatë, unë mendoj që këtu duhet thyhet bariera. Askush nuk është i pagabueshëm. Askush nuk është i pagabueshëm. Dhe normalisht njerëzit që punojnë gabojnë, ata që rrinë nuk gabojnë. Gratë duhet me guxu që për te idesë së prezencës të ecin përpara sepse kanë shumë kompetencë dhe kanë mundësi të ndryshojnë agjenda. Unë
kam menduar 15 vjetë, derisa kam thonë po. Kjo i ka të mirat edhe të këqijat e veta. E para, po i përmend ndoshta të këqijat, sepse ndoshta krejt punën që e kom bu në aktivizmin civil, të kisha hy më herët, ndoshta kisha mujt me kontribu me të njëjtin pasion dhe të njëjtën dëshirë, e dashuri, e përkushtim në proceset politike. Nuk e di a është ma mira ma keq, por po e them. Në anën tjetër e mira është se është shumë e lehtë kur je jashtë me kritiku dhe me pa procesin vetëm në një shtresim sipërfaqësor. Kur hyn brenda, i kupton edhe mundësitë që janë për t'i shty punët përpara, por i kupton edhe pengesat e vërteta. Dhe pa pas gra ma shumë në politikë, nuk munden as gratë jashtë me hecë përpara, sepse është e pamundën. Por në krejt këtë proces, çka është e rëndësishme me thonë, është që nuk mundet me ndodhë ndryshimi pa aleancën edhe me burrat. Burrat duhet me kuptu që na jemi gjysma e popullsisë dhe duhet me na pasi aleate në proceset publike. Nuk mund të jemi në pjesë të ryezave vetëm si pjesëmarrje ose vetëm si domosdoshmëri ligjore, por si përmbajtje. Dhe Kosova, po edhe regioni, sepse kam taku shumë gra të regionit, ka gra fantastike. Gra me shumë rezultate në fushën profesionale, në jetën publike. Guximi për ta bë edhe një haptutje, për ta sfidu vetën pikë pari dhe për të mundësu hapësirë për tjera të gratë, duhet me ekzistu. Pa e provu vetë, nuk mundesh me qenë zëj plot me i thonë një gruaje tjetër hyn tim politik. Po ti? Pse ti se ke bo? Ne duhet hym, qoftë në jetën parlamentare, qoftë institucionale, mund të jetë e përkohshme, dikush mund ta ketë karrierë të përhershme, është fare pak e rëndësishme, por kontributi në jetën publike ju ndihmon grave të tjera për të qenë model, dhe kur të krijojnë modele të tilla, vajzat pastaj, gratë e reja, domethënë, do ta kenë më të lehtë dhe më të mirë. Për shembull, ka një gjë që më ka bërë përshtypje, në fakt më ka bërë përshtypje që moti, po tani ka qenë shumë më e theksuar. Unë vi prej një familje muzikantësh dhe kam kënduar që e vogël, prej 5 vjetë. Domethënë gjëja e parë ka qenë me këndu para publikut, pa hyrë në shkollë. Dhe në kohën e viteve të 90-ta, ku unë kom pas shumë dëshirë me realizu ëndrrën time për me vazhdu me këndu, në fakt ne kemi qenë të përjashtuar prej institucioneve. Dhe unë ëndrrën e muzikës e kom realizu pas luftës. Kam bu 2 albume, kanë qenë shumë suksesshme, njerëzit edhe sot vazhdojnë i këndojnë këngët e mia. Pas përfundimit studimeve të arkitekturës, kam fillu me punu në Universitetin e Prishtinës dhe normalisht njerëzit zakonisht janë mundu që punën që e bëj atje me minimizu duke më thënë që duna me këndu ose qysh mundet një këngëtare me tash me u bo ligjëruese në Universitetin e Prishtinës. E njëjta më ka ndodhur edhe kur kom hyrë në politikë. Ka qenë shumë interesant me pa që pas çdo fjalimi në kuvendin e Kosovës, çdo i dyti koment në mediat sociale ka qenë merre mikrofonin këndo. Me nënkuptimin që nuk je për këtë punë, shko atje ku ke qenë dikur. Është shumë interesant, sepse njerëzit, për shembull, nuk e kanë thonë ose nuk e kanë shprehë ndoshta as idenë, as dëshirën për muzikën dhe respektin për muzikën në kohën kur unë kam qenë aktive në muzikë, por e kam përdor idenë e saj për të minimizuar në punët e tjera që pastaj ti bën. Dhe më ka shqetësuar në fillim, ta them drejtën, sepse unë nuk pendohem as nuk më vjen turp që jam këngëtare. Por që nuk e kuptoj pse duhet një punë edhe një produkt të më minimizoj në diçka tjetër kur unë mund të bëj edhe diçka tjetër. Dhe në një ditë të bukur, e nxora në faqen time në Facebook një këngë timen edhe thash, nëse mendoni që mundeni me më ofendu, edhe me mbo me uni ma e vogël, edhe me uni me turp që unë kam këndu, e keni shumë gabim. Sepse unë këtë punë e kam bo me shumë dëshirë, me shumë pasion, di ta bëj dhe mund ta bëj, andaj mos u lodhni. Dhe çuditërisht ka pas një kështu pas kësaj një minimizim të komenteve adresu në çështjen e njëjtë. Nuk e di pse është ky hezitim, dhe zakonisht është karshi grave, sepse në politikën e Kosovës ka shumë burra që kanë bërë punë të tjera, dhe punë politike dhe kreative, jashtë politikës, punë kreative e të tjera, por nuk ju mirën punët e tjera për të minimizuar. Përderisa në politikë kemi profile njerëzish që kanë CV bardh, tabula rasa,
dhe hynë në politikë për ta bërë CV-n e tyre. E për mu kjo është momenti i rëndësishëm. Eliza ekziston edhe pa qenë në politikë. Eliza ka bërë gjëra për publikën edhe pa qenë në politikë. Eliza edhe në punët e fakultetit, edhe në punët e aktivizmit ka punu për publikën. Unë sot punoj edhe më shumë edhe me më shumë përkushtim sepse më është dhënë edhe një besim dhe një konfirmim prej njerëzve që unë mund ta bëj këtë gjë. Unë arrita që ta kuptoj një gjë, që të qenit në politikë ndryshon në idenë e përgjegjësisë, sepse në më nuk ke vetëm përgjegjësi personale, por ke përgjegjësi dhe të gjithë njerëzve që të kanë besu për të folë në emër të tyre, përderisa të gjitha çështjet që unë i kam adresuar si civil, në fakt janë çështje që sot qëndroj për to edhe si politikane. Unë flas për tema të ndryshme në kuvend, domethënë kur kemi pozicione politike dhe partijake, por në të njëjtën kohë më së shumti qëndroj dhe flas dhe adresoj tema mbi të cilat unë kam folur gjithmonë, që janë të drejtat e njeriut, diçka që kam punuar dhe si civil, që janë zhvillimet urbane, planifikimi urban dhe mjedisi, që janë kultura dhe arti dhe që është edhe arsimi ku janë pjesë e tij. Prandaj në këto shtylla mbi të cilat unë edhe kam vepruar si civil, sot vazhdoj dhe kontriboj, domethënë edhe në jetën politike. Një nga çështjet që doja ta përmendja është që duke pas mundësi të jem edhe te grupi i grave deputete, për mua edhe agjenda e gruas mbetet një platformë e rëndësishme jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon, roli i grave dhe nevoja për gratë në politikë, dhe se si mund t'i kapërcejmë stereotipet dhe paragjykimet që ju krijohen grave në politikë dhe shpeshherë i privojnë shumë gratë ta bëjnë hapin dhe të hyjnë në jetën politike. Por në të njëjtën kohë dhe për gratë e tjera të cilat janë profesioniste dhe në një moment caktuar mund të jenë pjesë e rëndësishme e jetës publike. Prandaj konferenca që kemi organizuar këtë vit me gratë deputete në platformën Gratë në Paqe dhe Siguri, në rrjetin e asambleve të parlamentare apo të aleancave të grave në region. Mendoj që ka qenë edhe një nga sukseset për cilën jam krenare që kemi arrit ta bëjmë dhe të sjellim gratë parlamentare dhe jo vetëm, që të diskutojmë në idenë e ndërtimit të paqes, proceseve për paqen dhe çfarë gratë mund të bëjnë dhe të kontribuojnë tutje për rajonin. Tani Kosova nuk mund të them që nuk është me sfida. E para, por nuk mund të presim edhe që të jetë perfekt, sepse është një shtet i ri. Si shtet i ri, e krahason me një vajzë të re, domethënë në moshë rinore, normalisht që ka shumë për të mësuar dhe shumë për të bërë, por megjithatë jemi shoqëri me shumë ëndra. Vazhdojmë me pas shumë ëndra dhe besojmë që duhet jetë Kosova vend më i mirë për të gjithë pa dallim. Unë jam e lumtur që edhe kushtetuta e Kosovës, por edhe korniza ligjore është krejtësisht e re dhe shumë bashkohore, garanton të drejta dhe liri për të gjitha etnitë që jetojnë në Kosovë, garanton liri të gjitha llojet e lirive edhe individuale në idenë e lirive për të përcjellur se kush dëshiron të jesh, apo lirive kulturore, religjioze, politike, domethënë ideja për të përfaqësuar, për të reprezentuar ose për të qenë i përfaqësuar. Por që megjithatë nuk kemi arritur ose nuk kemi ditur ndoshta që të gjitha copëzat i vëmë në vend dhe ta krijojmë këtë fotografinë e mirë të mozaikut për Kosovën që ne duam. Pse? Mendoj që është proces. Është proces. Sepse ashtu si rritemi ne çdo ditë, besoj që ashtu rriten edhe përgjegjësitë, e ashtu edhe duke urzuar e duke uqu, mendoj që edhe Kosova gradualisht maturohet dhe gradualisht gjitha ligjet e mira që janë sot në dispozicion e që janë me direktivat e BE-s, shumica prej tyre faktikisht sepse janë korniza të reja ligjore, të krijojnë mundësi për të zbatuar në përpikmëri për nevojat e të gjithë qytetarëve të Kosovës pa dallim.